Bashkëshortja e Shpat Kasapit, Selvije Jaho, ka kujtuar bashkëshortin e saj duke thënë se ai e ka mbështetur, respektuar dhe dashur, pavarësisht si shkuan punët mes tyre. Ajo tha dhe disa fjalë edhe për Roelin, derisa u shpreh se nuk e di se kush do t'ia tregojë se nuk e ka më babain gjallë. Një njeri që mua si Selvije më ka kompletuar, më ka mbështetur, më ka respektuar dhe më ka dashur, mbi të gjitha më ka falë një djalë si drita. Roeli është vetëm 3 vjeç e gjysëm dhe ai ende nuk e kupton se nuk e ka babain e tij dhe unë nuk e di si do të rritet me këtë dhe nuk e di se kush do të tregojë. Por e di që ai është shumë krenar me babain e tij. E ka dashur shumë Shpati. Është përkushtuar deri në frymën e fundit që Roeli të jetë me të gjitha të mirat, të rritet me të gjitha virtytet, deklaroi ajo, duke përlotur të gjithë sallën. Nga ana tjetër na duhet të rikujtojmë se Shpat Kasapi ndodhej në Itali për kurimin e djalit të tij, kur fatkeqësisht u nda dhe nga jeta.